Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit të DTV, dhe mirë se po takohemi në Dita me ne me mua Benetan. Natyrisht një falënderim shkon ndaj atyre që mundsuan këtë emision. Falënderimi shkon ndaj Aidini Shpedicion dhe Logistik, Ujit të Alpëve, Golden Taxi, Relox, Profil Store, Duadan dhe Butiku Lente që përkujdesën për mua, dhe ju të gjithë të tjerët falënderit që jeni pjesë jona. Tani shikues të dashur, emisionin do ta vazhdojmë me një bisedë, e cila është me Nula Fejzen, e cila është një vajzë e vogël që ka marrë pjesë në kampionatin botror për U13 dhe U11 për lojrat e tenisit, i cili është mbajtur në Dubrovnik. E ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi me mysafirën. Shikues të nderuar, jemi rikthyer tani në studio me mysafirën e sot me mua, siç u tregova dhe më parë, është Nola Feza. Përshëndetje Nola dhe mirë se erdha. Përshëndetje. Çysh po kalon? Mirë shumë. Tash që ka përfunduar shkolla, jemi pushim, çysh po shkojmë këtë ditë pushime? Shumë mirë. Sa po filloj një gorë që kom shku në Dubrovnik, vol. Edhe aty ishte i raport që mora pjesë. A ti lun tenis, që sa vjetë lun tenis? Primoshës 6 vjetë. 6 vjetë, tarë sa vjeqare je? 11. 11, që 5 vite lun. Po, 5 vite. Nola, ti lun primoshës 6 vjeqare, që pibije që 5 vite. Sa eshe po. Vetën që je zhvillu gjatë këtyne 5 viteve më shumë sa i përkat tenisit? Pra, jam zhvillu shumë, se që një muj, jam duke ushtruar me një trener kondicional, pra çdo ditë. Edhe kur kom ardhur këtu pra 3 vite, kom ushtruar në Belgjikë, edhe atje kom ushtruar një herë njoft, pra shtunave. Atje nuk jam zhvillu shumë. E këtu sa i përket jam zhvillu ma shumë tenis, kam ma shumë forcë, jam përmirësu të këllëvizjet, goditjet, edhe shto. Ta, ke qenë, përmentëm që ke qenë gara 2 ditë në Dubrovnik? Jo, 8 ditë. 8 ditë, më falë, 8 ditë në Dubrovnik. Që shkum këto 8 ditë? Shumë mirë, bëra një shoshëri të re, dhe gjdo natë e kishim një aktivitet, pra ditën në pare ishte hapja, pra hapja ceremonia. Ditën e dytë kishim pool party, pra me shokë e shoqe. Edhe ditën e parë isha shumë krenore, sepse kur shkova me flamur, mrena të Kosovës, ndjeva shumë krenore që e prezentova shtetin tim. Edhe ditën e tretë kemi shku me një anije, kemi vizitu detin. Edhe tani ditën e katërt s'kemi pas aktivitete, pra kemi pas, kam pas prind pun me organizator të sërëm. Edhe ishte shumë kënaqësi, falënderit prindve që më kam përkro, motra, vlo, edhe gjdo më nxes, pra nga ora 7 dhe në 8, kishim mundësi të ushtrujmë të nësë, pra para gorave. Më ndimoj vlo të më lidhë topa, babi më ndimoj, kisha edhe një trajner nga Kroacia, edhe pra, shto, ishte kënaqësi, edhe kemi pas, e kom po, kundështoria ime parë ishte e Hong Kongot, pra ishim bi 68 shtete aty, kundështoria ime parë ishte e Hong Kongot, tani e dyta, pra kemi pas 4 rounds, po ato i kom hupë se ishte hera e parë, normal. E dyta ka qenë
prekinës, po, e treta Turqis, por humba, edhe Lituanis, por ajo ishte, pra i mori do pik, që pra me hile ka lujt, edhe kom qenë shumë ofër me mujt, po smujta. Edhe tani kemi pas edhe doubles, partnerja jeme ishte e Kinës, edhe pra kemi dollë top 16, kështu prej 16 më të mirat, edhe ishte knasësi shumë. Kanë qenë prej shumë vendeve të ndryshme të botës? Po, kanë qenë bi 68 shtete. Bi 68 edhe me dollë në top 16 është shumë sukses, do mos që ti ke marrë pjesë për herën e parë. Po, edhe ku marrë shumë përvoj prej gorës, pra ishte shumë knasësi. E përmendi që ushtron këto, gjithë dhe detash, a ushtron edhe gjatë shkollës, kur i në shkollë gjithë dhe detave që virës? Jo, edhe gjatë shkollës, pra vitë që shkollur, mas shkollës, përgatit në për tenis dhe shkoj luaj me trajnerin, por ndë njëherë nëse është koha keqe, ushtroj kështu fizikisht, pra komët, forësën, këto tjera. Sa orë ushtra? Një orë për zdo ditë. Për zdo ditë. Edhe je përgatit që sa muj për me shku në gora? Që sa muj... Një muj, që më ka marrë kohë që një muj për me shku atë në gora. Pra e ka shu do video bobi, edhe më kam pranua të. Edhe ishte një befasi, pra mas shkollës, më ka bo babi befasi. Që e ke përfundu vitin shkollorë? Po, për këtë gorë më ka bo befasi babi. Ti ke shku me prindrit atje në? Po, në Dubrovnik. Në Dubrovnik. Për me qenë si ta është ke ushtru, vazhdojnë me ushtru me klubin e njëjtë? Po, klubin e njëjtë, po, po, ushtruj privat, jo me klub. A ki shok edhe shokës që luin të nesë? Po, një shokës edhe një shokë. Qështë e kam prit ata, po thëmë kështu, atë momentin kër ti ju këtë regu që keme shku në gara? Jëngëzu. Përmendë që ke lidhë që qëni me të fëmi tjerë që kanë qenë prej shteteve të tjera? I ke po dhe kulturat e tyna? Cilat ka pëlqy ma shumë? Cili shtetë kështu në bazë të kulturave? Japonisë, më kam pëlqy shumë, se ishte një mënyrë shumë mirë që ushtruan, edhe ishin të sjellë shumë, edhe... A ke pas emocione kur ke fillu me garu? Pak. Kom pas emocione, ama kështu s'kom... Si jom tutë, kështu me lytë me këndështorë, me këndështorën. A ka qenë fështirë me bashkëpunu me advojzën e cilë a ka qenë prej Japonisë, apo? Jo, Kinës. E Kinës. A ka qenë fështirë me bashkëpunu me to? Jo, se fëqim anglishtë. Jënë konë të kuptushme, a e kanë ditë ato prej cilët qëtatë jetë? Po, e kanë ditë. A kanë posë një huri kështu për Kosovën? Jo, se kanë ditë qëtetën, po... Aja qika e Kinës, Olivia, e ka po semrin, ka ardhë më ka pytë mu për doubles, apo dënë me lujtë bashkë, unë i këmë thonë po, edhe jo më gëzu atë moment shumë. Keni lu kunder kujtë? Kunder Anglisë dhe Japonisë. Japonisë. A kanë qenë ato matë forta si jo, a jo? Nivellin e njëtë kanë qenë, po... Këndërshtoret, lejtarët kanë qenë shumë të përgatit, edhe... Nështë ta kanë marrë pjesë edhe maharët në gara? Po, kam posë pjesë edhe maharët. Këto gara organizohen gjdo vetë, apo? Po, gjdo vetë. Apo me ndonë me marrë përseri pjesë vitin tjetër? Po, sigurisht. Edhe ushtrosh, kështu edhe ma shumë. Ta është kemi me i po do foto, që po e ljo së regjinë, i kemi në atë monitorin atja. Po. Kemi me i po dhe kemi me i komentu po a mjetë bashkë, kemi nga të regu cila ditë ka qenë dhe qka kanë përfatësu ato fëtë, cilin moment kanë qenë ato fëtë. Okej. Që po e shumë i një fëtë?
Ok, pro këtu, ka si ngore i me por, doubles, edhe aty u ndive shumë mirë, se ishte e pora normal, edhe kemi pas smujt, po smujt. Herave tjera, se ti ke ushtru veç një muje dhe që si, ka, si herë të parë ke rezultu shumë mirë me dojnë në top 16 prej të naty në shteteve. Ta është kemi me i po edhe pomjet e tjera, me randë. Okay. Këtu është një pomje? Është... Ok, këtu kom qenë në hotel para gorave, pro të relaksu përshu sa të ishte freskët. Këto ishte që kemi shku me anije, me vizitu detin. A të pëlqaj i qyteti i Dubrovnikut? Po, shumë. A ki qafë kështu detin me notu? A... Po, shumë. Edhe mas gorave, kom shku bashk me familjen, mullo, se ishte ofër detin. Edhe kemi shku më lojë, mas lojës. E pas ke shfridzu edhe si një loj pushimi, kështo? Po, edhe ishte një pushim i këndshëm. Këto është mullja me flamurin e Kosovës? Po, me babin edhe vlontim, Marinin. Pro, këto ishte kure kom prezentu Kosovën me flamur. A ke hy në garë me flamur, apo ka qenë dë një loj ceremonia? Jo, e ceremonia, hapja, pro hapja ka qenë. E garës? Po, hapja e garës. Tu është një fatë tjetër në ullja? Po, këtu në mëngjes, kur kam ushtru me babin. Po, a lunë edhe babi e tenis? Jo, lunë do njëherë. A mështë kështu me ushtru po, me ty? Po, pesh ushtron. Po, kështu mës shumë ti, ushtru më babi. Më ushtru më babi. E kështu, e kam edhe një trener privat që më ushtron kështu. A është, a je vetë njëti në familje që lunë tenis, apo lunë edhe dikush tjetër? Jo, edhe vlojëm, si e patë aty në fotografi, që isha të duke e prezentu flamurin, edhe a lunë tenis pak. Përveç tenisit, cili lëj sportit pëlqenë më shumë që e bëngë shtu jashtë a ushtrimeve të tenisit? Volejbole, edhe basketi. Qenë kjo kështu... Sportista? Po, sport. A lunë shpesh? Tenisa... Volejbole dhe basket? Po, me shusni, me vlezrit, familja, kështu po. A me ndonë me morë pjesë në gara dhe me basket dhe volejbol? Jo, ma shumë në tenis, se kështu frigona mos ndodhë në sen fizikisht me durë, se gishtën, me kom, se... Zdo pjesë e trupit në tenis është e rëndësishme. A ke posë kështu stres gjatë gorës, kure ke posë që nështa ki pikë ma pak? Jo, s'kom posë. Njëherë, kur ja fillu me nëzimje të gorave, pro nuk isha stres dhe ja gjisha pikën e dopt të kundështorës. E që shmështë e me vrej që ku është pika e dopt? Për shembul, nëse ja gjujt një top pak më të nga dalt, nëse ja gjujt pak më të nga dalt, edhe shkon kështu, jo direkt e këndështore, po të rjeta. Edhe atë shesha dhe ja gjujshë goditjen. A e vrejshë kështu shpejt që kë e ka pikën e dopt, apo të dashke ko gjatë ujës? Kishte edhe ko, por ndo njëherë, ishte edhe shpejt të vërjet, ku e kishte pikën e dopt. Përmendit që ke bua dhe shëqni të ri, a ke fillu me imbajt kontaktet me ta? Jo, halo jo, ndoshta vitin tjetër. Të kanë thonë që kanë memore dhe ata pjesë vitin tjetër prap? Po, sigurisht edhe ata. Së më kanë thonë, po, sigurisht po. E përmendit familjen që them kanë motivu shumë. Po. A kanë qenë ata të stresum kur ke pas t'igor? Kanë qenë të emocionum, sido më zblohem, ka qenë shumë i emocionuar, dhe nëna ime, gjithashtu, dhe babaj, kam pas emocione për mu, dhe...
A të ka një për sënë do një këshilë? Po, po, babi kështu ka folë me më para gorës, qysh strategia kemi pas. Cilat kanë qenë ato strategia, më nëshme e i tregu? Pro, strategia e parë, me lanë me pritë kundërshtarën, për shama me pijuj, me fshi njerëst, me lanë pak me pritë deri sa të bane onë vetë gati. Edhe tani mi a gjithë pikën e do të ku, si që përmendë atëherë, edhe qështu. Kemi pas edhe ma shumë strategia, për E për loj, cilat kanë qenë kështu? A mundesh me na i tregu një strategji që kanë qenë për loj? Për loj, për shembol, me a gjithë slice, kështu topin, edhe slice i silët, kështu së mundet heq me në zonë. Pro, nëse do të me nga që fejtë e rjeta për me në zonë. Po, ndë njëherë mi kanë zonë ato topa edhe. A është fështirë me bo slice? Slice jo, merë ko, ama do është me mësu. Qështë ka fillu dëshira kështu me umorë me tenis? Pro, unë e bove kemi qenë kështu riketa. A përdin kështu? Po. Riketa kështu që jam për beba, se në... Po. Ja, kemi fillu atëherë me anis, me jo fillu. Dhe tani, masa ne kemi qenë të shiku, televizion e sene, atje në Belgjik u inspirova dhe janë njësa me fillu me ushtru. Ti ke jetu në Belgjik më parë? Po, kom jetu 7 vite. 7 vite, ama tash ma mirë është në Belgjik a në Kosovë? Të dyjat. Të dyjat për mu. Se nuk e di se vis të dyjat. Ma shumë Kosova se është vendim. E kom familjen i to, edhe Belgjika ko i kom do arsye, i kom është vend i mirë, kështu vend i mirë, është vend i regullë, kështu që edhe nuk kom arsye tjera. Cila ka qenë arsye që i një këthy në Kosovë, ke pas dëshirë me u këthy, apo? Po, kom pasu me dëshirë me u këthy, përshka këtë familjes më ka mungu shumë, se atë e kisha një lakmi, se shushëria ime e kishte familjen atë kështu mas shkollës e mërshin halët tezit i këtu. A ke pas ndo një sfidu se ndo një vështërsi gjatë gorave? Jo, nuk kam pas. Ndo një herë, sepse do godiqe i kanë gjusht shumë shpejt. Por sfida tjera s'kom pas. I një ke marrë me vetje dhe topin edhe si quat kjo pjesa që... Riketa. Riketa. Kese veç për një moment më hupi e mbri ashtë. I ke marrë me vete dhe i ke marrë edhe një siloj begji që është kualifikus. A mu një me e po? Po. Pro këtu... Pro këto e foto, një foto dhe emrë më kanë shkryt, tani edhe këto Dubrovnik Dobbol, ajo gara. Ti ke pas numrin 10 apo ka qenë edisioni 10? Edisioni 10 ka qenë. Edisioni 10 dhe që gjatë kretë kohës dhe gjatë garave e kemë bajt këto apo? Po, gjatë lojës jo, po gjatë garave po. Ka pas edhe flamurin e Kosovës? Po. Tash... Sa mirë me majtë flamurin e Kosovës gjatë tërkohës? Sa bukër, ke marrë me vetë edhe një qëndë, Nora, qëka kena qëndë? Po, këto në këtë qëndë, në fillim, në ka njëpë këto, bejën, edhe një majicë, në ma ka njëpë një kapelë, edhe këto shkru në dëbëbëllë, Dubrovnik Dobbol, pro... E kem pas gjatë tërkohës kapelin edhe majicën vesh? Jo, për shembol në anije, kapuqës sështë edhe aqirëndësishëm, po majica edhe begji ka qenë. Pro, për pool party u dosht me vesh majicën edhe begjin, edhe për anije, për me konsideru që je pjesëmarë. Pjesëmarëse
gorës. Që shkanë shku ato pull party e këto shëtitjet me Ania, kanë qenë të bukura? Po, shumë bukur. A ke bisedu bashkë me, po thëme, pjesëmarrësit e tjerë të gorave? Po, kështu e kanë organizu ata vetë, kjo dëbol, gora, e ka organizu vetë, për me shku në pull party, ama kështu me pjesëmarrësit e gorës, si o merë veshë, kështu, edhe ishte kënaqësi. Kështë ndru bashkë me fëmi tjerë gjatë jashtë agora dhe apo jo? Jo, mas goreve, zakonisht kom shku në dete edhe tani kom pushu aty në hotel. Edhe kemi vizitu Old Town e këto, për edhe tjetër jo. A ka qenë e fështirë mu përshtot me, po thëmë, me garus tjerë? A kanë qenë ndoshta matronë, da shtu për mu kuptu? Jo, ajo e Lituanisë, ka bënë me hile. Qa ka bënë me hile ajo? 4 pikë mi ka morë. Që është i morë pikët? Pro, theke jo nuk është out sene, se atë jo do është vetë me... A ka posë gjyqëtor? Po, ka posë, i thiron edhe... Isha shumë nervës, sepse pikën e parë të lojës ma bërë jo nuk është atë, jo nuk është in, nuk është atë e sene, qështu, edhe tani une kure gjyta in, jo atë e sene, u bërë shumë nervës. A i thejo të nëjë sena jo? Po, u dorë për... Ta shti ishte pjesë e lojës, po... U bëra atë shumë nervës edhe nuk duha me kërkën me full. Abdin isha shumë nervës atë moment. A ke shku të gjyqësori dhe me i thunë? Po, vetë kanë orë se e kam po. Ata në shikojnë tër lojën edhe tani në kam po edhe të shty kështo edhe ka orë dhe aty. Po tani si... E mruj këtë gjyqësori, referi pro, e mruj ka ato të Lituanisë, si e mruj, si me mruj, të apëdine, nuk ishte fara, ja. Po tani luftova për pikën time, edhe... A ke posë drejt me bëndu një ankes? Po, këm posë drejt me bëndu. A ke bëndu ankes, apo? Po, këm bërë, ama kështu, isha shumë nervëzë. Nuk disha, ishte shte për në zeta që vopë më dhe. Ma në zetë të në? Po, 40 gradë. A ka qimë shtirë me lunat në zetë? Jo, shumë jo. Ke pas dejtin edhe një fresku pas taj? Po, mas gores. A ke me shku prapë në Dubrovnik? Po, vitin tjetër po. Kështu për pushime apo për gora prapë? Për gora. A me ndonë për pushime, se ishte edhe si pushime. Edhe si pushime e gesh rizu. A me ndonë me marë pjesë edhe në gorat e tjera që kanë më realizu? Po. Qëka të kanë thonë shoqënia edhe trajneri kër i e këthin Kosovë? Me trajneri në halon nuk im të ku se dje dhe par dje isha shumë e ljodhen. Ke pushu? Pri rrugës, po. Edhe këm pushu atë ditë. E sot këmë shuapet me ushtru nga ora 4, dhe në gjoshtë, jo, po, dhe në gjoshtë, edhe 2 orë. Se e këmë me një shosë edhe një shokë, tani e këmë edhe privat kështu vetë me ushtru edhe njere. Nëse du me shokë e shosë e me ushtru. A qëtëson kështu sportit e njësit kur lune dhe ushtrajnë? Po, më qëtëson, për kur të godit stopin, e hek ato të këmë, të kesën që e ki kështu mrena trupit të mendjes. A mundësh me nga demonstru diçka me tope dhe me? Okej, me tope dhe reket. Si që tregojnë tash në cilin vend mu pozicionu që me dolje dhe ma bukën kamerë? Okej. Pro, qëfar gjesi me bo? Qëka të që denë? Sonë nuk është... Edhe e kuptoj mirë këtë sport, për shambull, që shi thonjë nësaj, se në futbol e di që i thonjë me matë. Po, edhe njëtë. A, po njëtë, okej. Ro, okej.
Что, Ди? Опа. Про... Тира, Ди, по вашим журам. Про фурхенде. Про... Она медурена диасокая. Про медурена диас... Про кеуш фурхенде. Кнеуш... Шва? Kënejësht bëkhendi, nënën e majtë, po. A është e rëndë, se kjo është pak e rëndë, është probleme e mbojë që gjatë tërë kuhës? Jo, jo shumë. Jemë su? Po, jemë su. Duhë e ljozë. A i ke pas reketa, apo? A i ke pas reketa të tua personali kur ke lujtë, apo i ke pas të atyra? Jo, personale, të mija të këmë. Ta është mundemi me ujtë nolla. Po, okej. A i ka pas se cili lojtore reketat e veta? Po, se cili ka pas reketat e veta. E në rrasë që t'hupin reketat, që ka bënë? Ka reketat e tërë. A ka, të më thënë ti e përnë ata? Po. Që ka ju kështë e thonë, kritë moshatarëve të tu që kanë qefë që i pëlqenë kjo sport, se që mirën me kjo sport, edhe kritë njerëzë që përna shohin? Për kjo sport, që shpo... Ndë një mesaj që ja kështë e jalë? Okej, pro mesajim është për tenisin, në po? Po. Okej, është... Pro kjo sport është emocionuese shumë. Që kjo është mesajim edhe është motivuese shumë. Dhe me thonë, krejt ata që dojnë më marë, do të më marë me sport të tenisit, sepse është shumë emocionuese dhe është motive. Po, motive. Nëse e kuptova sakë. Po. Nolla, unë për të falenderoj shumë që ke qenë pjesë e jona, edhe ke full shumë bukur, tuk e marrë parasysh që vetë që pas ke jetu 7 vjetë në Belgjikë, edhe ke full ti për bukur, edhe na ke spjegu që shka shku komplet gara, na të mirë presim prapë, si në studio edhe me garat e tjera dhe me qka du që vetë se kime u zhvillu ose i përket sportit të tenisit, faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju shumë për mikëpritjen, edhe ishte kënaqësi të... Jepë këtë intervjistë. Knacija ishte dhe jona. Fëndirë. Shikues të dashur, ne këtu shkëputemi dhe rikëthejemi pas pak. Dhe në dhe pak.